Daniel Notus, sa da kom ditë indian, edhe mirë se u kthyte në vllaz të ri. Përshëndetje, sot do të jetë ndjenja, i bëj nën më mëra. Sot do të jetë ndjenja, unë i bëj nën më vjet, edhe kështu i voj vati të tesha për momentin, një nëre këthime një vlog të ri, këna me shku sot në Ferizaj një zërës, a më në kështë arsua që jam të bot që të vlog veç për ditë lindje, kam u lidhe om një farë sa një tjetër, kështu që vajtëri një petardë më shtu, për qatë sa që kom thonë, sa një tjetër kam me ndodhë që të vlog nuk ka ndodhë, kështu që po pritet me ndodhë vlogun vazhdim, falni që pjavlo pak pik, edhe për vetë e kom pik qatë sa kështu që vlogun vazhdim keni me pa, inshallah dhe për qënë vlogu. Shpesë që kam me ndodhë më asfari, qa keni me pa, keni me pa njerë pjesë në ditinjes, që këna më shku në Feriza, një zërët me një farë super vile, edhe ma ndejna dita e nesër me komendovë dhe qka komplet tjetër. Kështu që, peace out edhe adhe në meneve. Babi kohë që me mujë në rrugë për Prishtinë stash, Prishtina City. Këna më shku mu taku edhe me shkurten, me kidin, me blerin edhe me Megan ose Vitin. Kështu që e në rrugës tash edhe kur të mërinë në Prishtinë, shihemi pra. Shihem. Shihem pra drejt për drejt tenka të Rusis në Kiev, jon të i laki! Jena në Prishtinë për momentin këtu, e në taku me Kidin edhe me Megan për mas. Tash ti, me kona kam me taku tjetër është me Blerin edhe me Shkurten, tani për mundin s'ka da kërdoj për Ferizaj. Tash në të shku me pin një kofë me një shok, edhe kismet se kësh ka shkoj pa kat qysh kështë të thunë se e bënë një ndeshje hajgore po më njësë për Ferizaj edhe keni me pak kismet dhjën që kam më shkun ta edhe më knash a meg, qa po thuti? Shkojmë me shok të klasës e tash Kidi edhe Haliti që në akon kafe të nëjtë Kidi tha me Halitin apo me Megan njëna të shku Kidi me aqë u babit vetë dhe letra edhe më kanë rajt për arsyrë sa ta ishën shku edhe më bu një surpriz mu që i ka që u shkurt edhe më bu një torte që i ka përësit ajo edhe për kur shkojmë nalt atjet një zërt për me më bu një farë loj mini surprizet vogël kështu që këtë sen nuk kom dita së qau të ndodh edhe pritim vogën vazhdim. Po ashtu, vlogë kam kohën shumë i shkurt, për arsye që nuk kam shumë pamë, s'kam pas kohë me zhrua, po më nani u kallëzu që shtu prej të tarmes. Kështu që, inshallah e pëlqen që këtë çakën e mund të pa. Okej, ne aktu një pjesë tjetër në vlog që tash, ne aktu me Megar dhe kanë kërkonisë për masë, kanë bërë një surprizë Valdrinit, është ideja shkurtës, tash të kanë një torte të vogël që të, nuk peqelëm për e. Po shqit kejtë, se përkana qa për me prish, veç ma vu në shenit shumë që më dhonë që fëtojnë kjo mirë. Qa është ka me shku, më të ku me Valdrinin prapë, se jena në qytetë dikon tjetër, edhe më njësë për Ferizaj, tjetër ku në skena. Je, shium. Tung, tung. E, jo! Kena më rrish tash për momentin njëra këtu në vilë. Jena me disë e zërcit, kur të aty, edhe për mas ku shumë mbliti, babikoshi këtu, gjakuzi këtu, edhe tash ka dalë e kom qilë që ndorë edhe për qilëmi edhe po knashëm o dira po mërë dira alo edhe joj dira dira mashallah ihu vila shumë e bukura në ekstrem. Oh, shit, edhe dhoma hoka, perfekt, pamja, super, diqka, shumë e bukur. Kështu që, thash në kamerit, veç më knaq. Që thash më knaq, jena knaq shumë, në ekstrem, amë problemi është që nuk kom inqizu. Edhe krejt qa kom e qëzu është pjesa e surprizës edhe dhe pjesë që i kom shti një Instagram story kështu që për është ishtë të rrenë nëse së më keni follow e kom Valdrin keni me një 14 që të është në Instagramin edhe pjesa ma interesante e këti vlog është surpriza që ma kam bo fa ndërë shumë për këtëne i du shumë edhe
Tash keni me pa 2-3 pjesë shkurta që shumë arknaut që s'ko mujt krejt kena ne den 2-3 natës të lujt monopoli tu pi shisha e sene jen arknaut shumë ama një problem është që s'kom pa s'ko me një qizu kështu që shihemi pas paka pet. Një hartë janë njësëm të fillimet. Okej, okay. Aje gati. Një të e qitë frimen. No. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Çka që ke video, fan birë shumë që këni shumë të rinë fund. Mund si shbëjnë e subscribe nësë të këni bo. Bëjnë e like këtë video edhe për këtë video këtë qkash. Për të një vlogin vazhdim, video që dhe tash edhe shqim video në radhës. Tëm. Back better than last year, it's a new me, never gonna look back.